Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Kjo është gjetja magjike që me sigurie keni në shtëpi dhe shëron 10 së mundje. Fleta e dafinës është bim që di bërse dhe është e përdorur edhe si shtese gjedrave. Ajo nga darëson plakjen që të sonë dimonë në luftën kundër baktereve, dhe shëronë në rrugët e frymarjes. Ekspertë thonë se dafina është një bimë shumë e fuqishme e cila rinon, për humorin, pastron trupin, zgjith problemin e respirator e të tjerë. Ju propozojmë disa mënyra se si mund të apërdorni këtë bimë. Ndikon të nervozizmi dhe lodhja Kombinimi i kimikaleve në fleten e dafinës vepron në mënyrë që të suese në trup dhe në mëndje. Ndisni disa fletë të vogla në hapsirë në të cilën që ndroni dhe thithni atë të tymë. Me gjitha të mos e bëni këtë para se të flini gjumë, sepse aroma e dafinës së djegur mund t'ju humbë gjumin. Pastron mu kozën nga mu shkrit. Fleta e dafinës është stimulant i rrugëve të frymarjes dhe mund të ndimoj në nëzirje një të mukozës nga më Mënyra më e mirë është që të hith fletët e dafinës të njoma apo të thata në ujtë të nëzet dhe të thithni avullin. Ndimon edhe lyria me vaj e gjoksit, kjo shëron allergjit dhe azmën. Ndimon personat me diabet. Ullumtimi ka të reguar se konsumi 3 gramëve dafinët ditë së vogëlon nivelin e glukozës të kënjërzit të cilët kanë diabet të tipi 2. është e mirë për metabolizmin. Hidni sa më shumë në ushim ose bëni masaj, barkut me vaj dafine, pas racionit. Kjo do t'i kryoj ta i të shpej dhe përpunim të ushimit në lukë. Puna e regu të zemrës. Bashkimi organik i gjendur në dafin forcon muret e kapilarve në zemrë dhe ndimon në eliminimin e kolesterinës së keqën nga trupi, Shëron inflamacionin e njëjeve. Nëse keni probleme me njëjat me vaj dafine, bëni masaj zonën së njëjeve dhe shtoni sasin e fletëve të dafinës të cilën e shtoni në ushqim. Êshtë efikas edhe për infekcionet urinare. Përzini plurin e dafinës me qumësh dhe pini këtë pije kur ju shfaqen këto probleme tjala është për recetën e vjetër për eliminimin e infekcioneve urinare. Gjethet e dafinës janë fantastike për shëndetin e gjithë organismit, ato janë përdoru që në lashtësi nga mjekësia popullore për trajtimin dhe kurimin e shumë sëmundjeve. Në një kur të vjetër që përdoret për shërimin e sëmundjeve të stomakut dhe urthit gjithashtu, përgatitja e kurës me gjethet dafine Për përgatitja në kësaj kure ju duhen 10 gjethet dafin të thata të grimcuara dhe 4 luk gjelle me lëkura portokalli të grimcuara. Për zjeni bashk, hidhini në një tengjere me një litër uj dhe zjeni në 10 minuta. Pasit të ke në zjerë, duhet alini enën të mbuluar për 20 minuta dhe më pas kulojeni. Ambëlsoheni me mjalt dhe konsumojeni 3 herë në ditë pas vakteve. Vlerat shëndetësore të dafinës, sistemi i tretës. Gjethet e dafinës kanë një ndikim të fortë në sistemin tretës, duke nxitur urinimin dhe sirje dhoj, duke ulur nivelin e toksinave në trup. Dafina stimulon të vjellat, në rast se mund të jeni helmuar nga ushqimi për organike të gjetheve të dafinës, ndimojnë me tretjen dhe që të stojnë stomakun apo zorët e trazuara. Problemet me frymarjen Vaj i gjetheve të dafinës mund të përdoret për të lyre kraharorin për të kuruar disa nga problemet me frymarjen. Nëse nuk has një avullin e gjetheve të zdjera të dafinës, do të ndiheni më mirë, për mirëson shëndetin e flokove. Nëse dëshironi të përmirëson shëndetin e flokove dhe të hish zbokthin, atëherë përdor një gjethet dafin, lagin një gjethet në uj dhe fërkon një skalpin e kokës pas larjes. Për bërësit kimik të dafinës do të heqin zbokthin dhe do të zbusin lëkurën e thatë. Shëndeti zemrës, Gjethet e dafinës përmbajnë atësit kafeik dhe rutinë dy substanca që i përmjërsojnë shëndetin e zemrës. Ankti dhe stresi, dafina ka një efekt lehtësues dhe qëtësues. Së bashku me trumëzën borzdi dafina ka në përmbajtën e sajnë një në një substancë që ullë hormonet e stresit në organizëm. Si ti përgatisni dhe ti përdoni gjetet e dafinës për gripin dhe tëftohërën. Dafina është një bime pasur me vitamina dhe minerale. Ajo është mjaftë e dobishme për shëndetin e organismit dhe ofron lehtësim nga shumë probleme, sidomos ato që prekin rrugët e frymarjes. Kura aromatike me dafin kundër gripit, blokimi dhe sekrecioneve. Kura me avullin e lëshuar nga dafina i hapë rrugët e frymarjes dhe shblokon hundët, Ekspertët të rekomandojnë në zjerin e gjash gjetheve të dafinës në dy gota me uj, pasi uj të ketë marrë valj, hiqen një zjarri dhe hidheni në njën tjetër, mbulojnë një kokon me peshir dhe mbajnë i fityrën pranë enës. frymë thellë duke nuhatur aromën e këndshme të dafinës. Shurup kole i përgatitur në shtëpi, dafina përbën një mënyrë shumë të mirë dhe efikaste për të trajtuar kolon e thatë. Kura kundër kësaj kole përgatitet shumë letë në kushtet e shtëpisë, në një tengjere ose qajnik hit një dy gota ujë dhe më pas gjash gjete dafin. Pas i ti keni zirë për të pak të në 15 minuta, kulloj një lëngun dhe lërën i tëftohet, lëngun hidheni në një tas të qelqi, dhe shtoni 6 lukë gjele me sheqer, kath dhe lëngu në një limoni. Përzini mirë për bërësit me njëri tjetrin dhe lëngu në futeni në një kavanoz me kapak të cilin mund të arruani në frigorifer për 7 dit. Kompresat me gjethet dafin Gjethet e dafinës janë shumë të mira kundër bronshitit. Me to ju mund të bëni kompresat të mira dhe shëruese. Në një të të vogël, hidhni dy gota uj, dhe pas ti të kenë marrë valë, shtoni të regjet e dafin. Fike një sobën dhe pas pak minutash në të hidhni një napë të cilën më pas, mund të apërdoni si kompres dhe të ambani në bikra aror. Një mërnur tjetër është që pas ti gjetet e dafinës, të kenë qëndruar në të ngrotë për disa minuta, ti vendosni me një herë në bikra aror vaj esencial i dafinës. Aroma e thele dafinës ju ndimon që të merë një frym lirisht. Për përgatitin e vaj të dafinës ju duhen 4 dhe në 5 gjethe dafin dhe 2 gota vaj bajame jetë ëmbël. Pastroj një gjethe dhe hidhini në një kavanoz bashk me vaj në bajames. Lërë një së bashku për 20 ditë dhe më pas mund të përdor një vajnë për të përmjërsuar frimarjen ose kondër stinoz ditit. Da fina është njënga erësat më të përdorshme në guzhinat botërore. Ajo është erës e përhapur edhe në gatimet shqiptare dhe nuk ka shtëpi që nuk mban gjethet dafine. fine. Për posë guzhinës, ajo ka edhe vlerat të më dha shëndetsore dhe përdoret si qaj, i cili, është shumë i mirë për shëndetin, veçanërisht për mushkrit. Gjetet e dafinës mbrojnë më shkri dhe kanë efekt anti-inflamator, ndërsa theksohet se aroma e tyre shkateron bakterje dhe viruset. Për të përgatitur qajnë nga gjetet e dafinës ju nevojitet 300 ml uj, 3 gjetet dafin, një lugë e vogër mjalt, një thel limon, si pas nutricionistëve. Një dosë prej 300 ml qaj është të mjaftueshme në ditë. Për përgatitin e qaj të zdje një ujnë, shtoni gjethet e dafinës dhe lërini të zdje për 10 dhe në 15 minuta. As njëherë mos të konsumoni këtë qaj pare se të flini gjumë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, falemin deri që e pat videon tonë.